Përshëndetje. Çfarë ndjenje veçantë, çfarë kënaqësi e veçantë është që jemi sonte bashkë? Jemi bashkë në një transmetim të drejtë për drejtë, duke uruar shqiptar kudo që jeni më të mirën e Zotit për ju. Jam me fat dhe i lumtur që mbriva gjatë këtyre 18 viteve që të jem bashkë me juve, gjatë ditës, po tani do të jem bashkë me juve gjatë natës. Është kjo natë e veçantë edhe jashtëzakonshme në këtë 13 vjetor të pavarësisë Kosovës, për vjetorit saj, duke uruar që do të kemi diçka të bukur, interesante dhe duke ju gjetur secilit prej juve në shtëpitë juaj me shpresë për të mirë. Për shkak se po jetojmë një kohë pa kohë. Po jetojmë me COVID-19, edhe po duhet kemi kujdes. Unë po uroj edhe po besoj që në fakt jeni shëndoshe mirë dhe jeni pranë ekranit, pranë koha vizionit dhe do të kemi fest, po festa ime sonte është pak sa më ndryshe, sepse kjo është ajo shtëpia juaj. Kjo është shtëpia e shqiptarisë ku në fakt unë do të jem bashkë me juve, me gjëra të bukura, me gjëra interesante, do të mundona ta sjelli maksimumin e mundshëm në shtëpitë juaja. Por unë gjithmonë kam thonë që unë jam me fatë sepse rukëtimin tëmë më kanë djekë dhe po vazhdojnë tjetë bini. Faleminderit për gjithë shka që e ka japë për një kafe më lavin. Petriti Construction se kanë punu me mjeshtri. Pasim toni që gjatë gjithë kohës, gjatë rëmujës, e këthynë në vend të vetin. Duke mësë haruar sepse pjesë e imja, po isheni këtë ndryqem, po isheni dekoret, gjanat bukura. Gogaj, faleminderit që jenë rukëtimin e emisionit një kafe më lavin. Po, unë nuk i haroj asë njerë edhe ata cilët fakt janë pjesë e pandashme imja. A pjesë si Golden Eagle që unë sëmë gjithmonë gëzuar bashkë me ta. Po, ka shumë e shumë. Do të zbolojmë masene. Sepse këto momente unë i pashë që më mërdhen të dera. Ka ndryshime tek emisioni një kafe me labin. Po, këto momente po më vinë dy kojshiket e mija dashuna që do t'jenë javë për javë bashkë edhe me juve. Kojshike mirë se erdhe dhe të kojshike tjetër, dy kojshiket e mija dashuna që i kam. Qështë jeni? Mirë. A jeni mirë atë kështu? Mirë. Të shpia mirë krejt? Krejt mirë. Okej, urime 13 vjetori. Urime dhe juve, përshëndetje lavtë ju masfore, përshëndetje gjithë shikuzve, urime gëzuar për vjetori 13 pavarësisë Kosovës. Urime dhe ty lab, urime 13 vjetori pavarësisë Kosovës, edhe të gjithë shikuzve gëzuar. Kështu, ju dy atë sonte për mdo këtë jeni në formë, pëse jeni në kaqë formë kështu? E kem po prëmën, edhe menzës kena prit me orë. E keni po reklame që është Leonora Jakubi? Po, valla. Edhe gjithë e kena këshur Leonorën për internetit. Unë e gjithë e kom përcil. Menzës kena prit me orë. E dinë shumirë që gjithë e përmane. Gjithë e përmane. Vishë për shtokin orë, Leb. Unë e di që këto dy kojshiket e mija do t'jenë kështo. Javë për javë do t'vinë, sepse kështo, dera për vjenë, erdhë, është knatësie madhe, Hajde e ashë me komë të bardhë, që shëki zgjatë, edhe shpirtin e bardhë, ki. Në gjëgjamë, përjetojmë kohë pa kohë, po me ty COVID s'ka. S'ka, hasë një herë. Oshë knatësi që të kam, ashë ma tepër, që të kam në emisionin e parë, se kom startu me ty në koha vizion të parin, edhe sonë të natën me të pas të parin është një knatësi e veçanë. E kom kamë në marë, e dintë. E di, për të ratë. Përshëndetje, a e mirë, a e lotë? Nur, hajde, Ullo, këto dy kujshiket e mi a jonë, edhe këto dy kujshiket, në fakt, janar, edhe sot, e kam pa promën që jemi bashkë, kemi me qenë bashkë edhe me shikuesit, që jam bashkë me ty, bashkë me Ari Vladin. Edhe këto dy atë janë adhuruse, edhe të kanë gëstande, po edhe dojnë kështu, këto sonte nuk e kanë atë dëtyrën që kanë me pasi ja për ja me mësafer. Sonte jonë pavarësia, 13 vjetë, kemi fest, sonte këto, veç e narë me bo një fatë, va po? Valla ku, për që tokin orë dhe halal të kovë që rëzite me ndryshu korte? Edhe shumë bukur jemi. A të thash vesh komplitë, mërë? Po, së më ka ardhë mesaje. Kjo ka njësë për diskotekë, më duke, shumë a serios. Jo, sotë në e pëtë një asë të qëfare e, e ke ditë shumë mirë që duhet me vesh komplitë edhe nuk e më këtë tregu. A përshre që, okej, lini të shpia mirë në vërsh, na jena këtu në pesë, kështu e kanë. A të bojmë një foto për Leonor. Hajde, bojmë një foto, okej, bojmë një foto, në dhe masë, andrej masë fotos, shkëllit të shpia. Hajde që ti. Nora, ki që si kujshri këtë të të në malë të ndë, që të zbim pa thirë.
Faleminderit shumë Leonor. Faleminderit edhe ju. A bën veç edhe një ose diçka se di? Se di s'pi pëlqen vetja. A zot që. Hajde, që ti na i filtrën, ndërsa del ma mirë. Po mirë e ke. Që sojim të prit me boni fata me ty. E du me dal mirë. Hajde. A u kryu më fata? Hajde, tash. Ej, faleminderit. A ki ti që si kujshike, Leonor? Unë i kom kujshike të shumë të mira, po dhe ti të mira e paske shumë. Ama këto vinë tire patire. Anina, po shkojmë se vima petëne. Anina, hajde në qështu, këtëm në doko një këtë të bëtë zgo. Kallë përshimir. Falemderit, falemderit shumë dyjave. Kështu kanë me konë, kështiket unë i kom që shkojnë e vinë, shkojnë e vinë. Nor, knaci, privilegj, ashtë ma tepër në këtë 13 vjetor të Kosovës, që do t'jemi bashkë sonte, do t'ndajmë kujtimet bukra bashkë, do t'ndajmë rëpimet bashkë për bashkë, jo mundu edhe jemi mundu bashkë për me realizu diqka të bukur edhe me sjell të shikuesi diqka të bukur, edhe të veçantë. Knaci është edhe për mu labi, në veçanti për këtë datë ashtë rëndësishme për kombin tonë, dhe knaci e dyfisht pas jëmë në emisionin tëndë dhe po endojmë këtë knaci live me të gjithë shikuesit e emisionit tëndë. Edhe sa e bukur është që jemi bo flamorë në te. Absolutisht bo. Ska qenë pa marveshë. Ja, me marveshë. Gjithë shka kemi bo, kemi bo me marveshje. Unë e di që gjithë shka kom përgadit, Leonor, qyshe dënë ta mën shpia edhe unë i kom bo ta mën qyshe jena në shpeqe. Me tabake, me krejt, komplet, sende që. Edhe këtu, po e lo se e kemi këtë pjesën edhe shumë ma ofër. Edhe... Kalim gjerit, Lavje. Energia... Do kukrat kove si pas ke haru. Energia... Jo, ato nuk i haraj, edhe ato kështu, qëtash këto momente. Që nërë, kafën e kom bo, kafën ta mën si të shpia gati që bo, po kjo është pak amerikane. Pak amerikane. Pak amerikane. Për natër. Për natër. Se nuk është aja kopja e ditës, se kopja e ditës është pak më heronë të konë. Që edhe shëqerin, nëse duhet, kështu që përlo gjitha. Nur, që shëtë gjeti këj përvjetori pavarësis? Për herë të parë, këj përvjetori më gjeti në shpi. Pasi 13 vite u bënën, do me thonë 12 vitet e kalume, kom qenë gjithmonë duke këndu për këtë fest. Qoftë kryesisht në Kosovë, në për komunat tona, mësë shumë ti në Skënderaj, natyresht. Falim dhejret, Lopi. Por edhe në diaspor. Do me thonë, 12 vite kam pesu kryesisht me publikun tim. Ka qenë një ndjenjë më ndryshe, sësa jo sot, sot ka qenë më emocionuse, pasi kemi qenë vetëm shpijet dhe ndoshta më ndryshe për faktin se s'kemi ditë si me nda dashnin e gëzimit edhe atyne emocioneve që i kemi përjetu. Unë e di dashnin e gëzimit, dashnin e emocioneve në bashkë, në faktikisht para se që afilojmë edhe realizimit edhe me qenë pjesë e emisionit, ne paksa ishim bashkë, u konsultuam bashkë edhe kemi realizu diqka bashkë edhe të kompa që me të vërtet emocionet shumë të ajonë edhe ashtë ma tepër që do të flasim pjesën e dytë emisionit bashkë me ty, po indojmë bashkë edhe me shikuj se disa momente interesante, përshkak që neve gjatë natës sëntit e dim që do të presim edhe musafir tjerë, që të janë pjesë e jona, pjesë e emisionit, po unë e di sakripicën tënde, unë e di rukëtimin tënde, unë e di gjitha ato gjanat cilat fakt kanë qenë për ty dheri të sëd ku jemi. Përshkak se ke ponu një kohë të fështirë këti vendit, ki apër, atë shumë, edhe vazhdojnë akoma për me apë, kështë që unë të tëmë vishtë ljumët. Falim dherit, Labi, se cili me mundësit e veta, po... Unë do doja sot të juroje të gjithë shqiptarëve ku do që janë festën e pavarësisë Kosovës, kësaj Kosovës tonë të vogël, e cila është në një mosh akoma të vogël, të brisht kështu, uroj që të rritet e të bot shumë vjeqe, dhe natyresht për krejt këtë lirije dhe këtë gëzim që përjetojmë në sot dhe për krejt këtë ljumëturije dhe liri, po du mi ju falenderu të gjitha familjeve
të dëshmorve, naturisht ushtrisë qlirimtare të Kosovës, e cila ka bo një sakrificë shumë të madhe, gjithë atyre vajzave, djemve të cilët në kushtet e jashtëzakonshme e kanë marë armën dhe kanë dalë për të mbrojt vendin e vetë, shtëpin e vetë, pragun e vetë. Gjitha familjeve të invalidve, të veteranve, të gjitha atyre familjeve, atyre nanave që kanë japë fëmijët e vetë, ma të shajtën e vetë për Kosovën tonë, sepse nana tona janë heroina tona, dhe merita shkon për të gjithë ato familje që kanë dhënë më të afërmit e vetë që ne ta gëzojmë lirinë që kemi sot. Natyrisht që pas luftës ka pas edhe kontributës të tjerë, që ta shumë s'poj përmendi, po që thelbi dhe esenca e kësaj lirie që gëzojmë sot është ushtria qlirimtare. Jemi me fatë që i kemi pas, por jemi me fatë edhe që kemi pas aleat, kemi pas një diaspor të madhe, që momentet ndoshta më të rëndësishme na kanë dalë ndihmë. Unë pse po e them se momentet më të rëndësishme edhe në fakt pse jemi me fat sepse një punë, një sakrificë kogja e madhe ka qenë edhe jotja në atë periull ku bashkë me kolegë, bashkë me miq, me shok, me dashamir, keni rrugtu gjdo cep të botës tuja duke u solidarizuar, duke u grumbulluar, duke u mobilizuar për të mbledhur mjete për këta djem që të fakt kanë ka pushkën në dorë dhe kanë qenë duke mbrojtur vendin e vetë. Shtetin ku ne po e gëzojmë sot edhe lirin. Është vërtet, Labi, artisti ka një pesh të veçantë dhe të rëndësishme në këto pjesën e historitë sonë. Pasi jo vetëm unë, por ka pas shumë artistë të tjerë të cilët përmes këngës, përmes zarit tyre, janë mundu me përqu një mesazh kogja të rëndësishëm. Qoftë të populli, qoftë në Kosovë, në Shqipëri, në vendet ku ka pas shqiptare, po qoftë edhe në jashtë Kosovës, atje ku është edhe diaspora jonë, po edhe meqë të tanë, si që tha ti, Amerika e Bashkësia Evropiane. Po, këngët kanë një rëndësi shumë të madhe, sepse sidomos për gjeneratat e reja të cilat janë tash 20 vjeqar, ose akoma edhe ma 30, cilë nështë shumë pak edhe njojnë historinë për që ka kemi kalu. Kënga, një këngë cila ka një motiv të rëndësi shumë, ashtu si kishte kënga imi dhe shumë këngë të tjera gjatë periudet e luftës, dhe cilat besoj që ato këngë kanë milion gjurëm shumë vite ma të tje. Mendoj që jënë një frymëzim për gjeneratat e reja dhe për mes tyre ne mund të tregojmë edhe historinë se ne për çka ka kalu populli jonë. Pastaj, ai kontributi jonë për koncerte natyrisht ka qenë kontribut i gjithë se cili, sepse jo vetëm ne, por se cili individ në mënyrën e vetë, në formën e vetë është mundu në atë kohë që të kontribuoj sa dhe pak që ne të jemi sot ku jemi faktikisht. Leonor, unë e di që jo mundu një farë mënyre, edhe jo bashkë me ty sa kom qenë, po jo mundu dhe me tonë edhe jashtë ateje, të punoj për emisionin i Kafe me Labin edhe për sonte për shqiptarë që të sjellë diçka të bukur, edhe aq më tepër t'i kujtojmë disa momente. Ka diçka në fakt që ti akoma nuk e pas mundësin me pa, edhe që unë faktikisht ekskluzivisht kom kërku prej miqve, prej njerëzve ta saj kohë që cilët kanë qenë pjesë e jotja, dera po më vënë, Leonor, dera po në vënë, o hajde e arsivera, ari vlodi. Më mirë se ju gjeta. A di qëfar knatësia? Se në erde. O mirë. Se një gjitha, ati shpa knatësi është. Zuar më tra. Zuar, urime festa. Urime festa. Falimderit, urime edhe ty. Nuk ka shku gjitha angazhimi kotë. Urime. Je imazhi i përpjekjes për liri edhe për pavarësi. Gjithashtu. Ta them me sinceritet. Pa mërështu se them për të matë gjuar tjeret, po. A di qëfar knatësi është se në atë kona... Nami urime. Urime edhe ty? Urime, festa, urime për gjitha emisionet sa vjetë të bonë. Êshtë knatësi unë që të kam... Edhe në emër të artistve, të këngëtarve, gjitha të përpjekje, gjitha të mira, gjitha të imazh, gjitha të urime.
Unë për të falenderoj, hajde, eja, ma jep mikrofonin, sepse kështu ndodhë, kjo jemi transmitim live. Oj, atje do është, në balë këtë, kemi lorë në balë të shpisë. Arif, është kënaqësi që jemi bashkë aq më tepër edhe sot, ku një periudhë shumë vështirë këti vendit të Kosovës, kini qenë ju që na kini hapë derën, e na kini pritë, kurse ne tash për të presim pavarësinë e Kosovës, për të presim shpinë e dytë të anë. Janë dy gjëra që i shkojnë me njëra tjetërën, por e para ka qenë e do mëzdoshme, e dyta është knesi. Mu po më vjenë mirë sepse rukëtimin e kini pas shumë të përbashkët me Leonorën. Kini nda momente shumë të bukra, jeni kini qenë herë një vend tjetër, kështu që mu më vjenë mirë që e kini nda për jullën ma të bukur tasaj kohë. Të lutna, nuk pëjdi ku i kanë lonë Golden Eagle, të lutna. Më ndomë, nëse nuk pëjdi ku i kanë lonë. Kështu ndodhë ka i herë, Life. Ka qenë për jullë e veçantë e juja. Shko, unë me mosh me në orën jam diferencë e madhe, por kjo lindi dhe u rrit në përpjeket kur ishte ndezë, mësë shumë ti, lufta, kështu që kjo, asë më tepër që ishte femër, labi, po që u këthy në imazh lirie. Leonor, imazh lirie. Ke qenë dhe mbetesh. Falim dhe shumë. Natyresht, ti ke qenë frymëzim. Po frymëzim, të shime, na imi mosha me madhe, na kemi botë detyrën. Absolutisht, po, mirë po, kur ke një frymëzim si që jeti, atëherë është shumë e lehtë për me vazhdu rrugën. Unë e di që sonte kime me pa diçka ma ndryshe prej herave tjera dhe prej një kafe me labit që zakonisht jeni mësu. E di që edhe shumë shqiptarë të cilët fakt janë bashkë me neve këto momente, cilët po vazhdojnë edhe me shkru komentet e tyre, qofë në Facebook, qofë në Instagram të një kafe me labin, edhe telefonatat shumë të edhe të koha vizioni, kështu. Unë kam përgadit, ashtu si që kam përgadit edhe kangën bashkë me ty, edhe kangën bashkë me Leonorën, po jënë ato gjanat cilat faktikisht që unë mundona pak mi mbajtë më shefta. Materiale që ekskluzivisht dhe më tonë ishini edhe ju për herën e parë, sepse nuk keni pas mundësim për mi pa. Unë du mundal tek një televizion gjigant, që është edhe sëtë, ku në fakt pranisi kështu pasi që e pata Leonorën, kështu ja përmend Arif, pe alqoj Leonorën se pas taj vime dhe të këtë pjesa jote. Bukori, mrekulli. Është interesant një material, ku unë duhet këtu një falenderim shumë të madhë për bashkëpunimin që e kemi. Remzir Jupi edhe Gjibizën Besfortin që kam bot pa mundshmen me mësiguru shumë qka që është ekskluzivisht sot. Televizioni e magjik, fakt s'jel diqka që astin nuk e kipa Leonor. Ja, kështikoje këto momente. Se kështu du edhe me komentu, po kisha dasht edhe me za me ndëgju edhe gjatë dëgjimit. Gjëgje masu minë sënë në që anverdi, Kosova i që ndyngje që vënyu sënë atë që më. Süper Starajda Pekka'nın da izlediği konserde duygu dolu anlar yaşadı. Nuk e ke pa asë një herë, kështu që unë për i falenderoj për bashkëpunimin, për gjithë shka, e bukur, Leonor, kja. E bukur, Arif, dy këngëtare me emrat më dhaj, në fakt... Dy këngëtare turket me emrë të madhë në Turqi, por që këndojnë, ajo është si kur i bje që kur të këndojnë për Kosovën. Në fakt, ato kanë këndu për Kosovën. Kanë këndu për Kosovën, pa marësisht artikulimit të fjallës që nuk munden, për dëshira dhe e zjartë ka qenë, edhe kanë kontribu në mënyrën e vetë që t'ju bashkan gjitë në këngëtarëve të mëdhejtë Kosovës, që dhe ato t'japin shpirtin e ty në ndimesin e ty në ndim të luftës të Kosovës në atë kohë. Leonor, e veçantë, ndjenë për jetim e kipas në atë periullë, sepse koncerti është ripërsërit dy herë. Po, nështë e vërtit, pas kërkesave të më dha, është do ashtë përsëritet edhe njëre, në pas parasysh që komuniteti shqiptarë në Turqi, është shumë i madhë. Natyresht, ne kemi pas pjesën tonë të koncertit që ka qenë homash për Kosovë, njëna për i turneve më të më dha që më bëhat men në historin e popullit tonë. Si që dhjetë, homash për Kosovë mundet me folë dhe Arifi më shumë për këtë pjesë.
ka qenë turneja ma emocionale që mundet me majtë mend dikush nëjhere. Nështa përveç pjesës të kongëve dhe kontributit materialit cili ka shku për ushtrinë shirimtare të Kosovës natyrisht edhe për fëmijët dhe familjet në nevojë. Kanë qenë sepse 90% koncertet kanë qenë me lot me vaj. Të më thonë, kemi qajt ne, kanë qajt publiku, kemi qajt ne, nuk e dija si kemi interpretu kongë. Mandej, si përmbyllje, jo, nështa thjesht përmbyllje, po si përmbyllje ka qenë këto koncertet në Turqi, me iniciativë të shqiptarëve që kanë jetu atje. Natyresh dua ta falenderoj si që falenderova dhe ti Remzi Ejupin dhe Urkuon, cilët kanë qenë edhe organizator të kësaj madhështie, po them. Dhe unë nuk e di, është shumë, ma shumë se sa emocionale dhe ma shumë se sa që mund përshkruhet me fjalë e gjithë ajo turne, e gjithë ajo angazhim i uni me ditë, me mujë gjatë asaj periudhës luftës, sepse përveç koncerteve që kemi pas, vazhdimisht kemi dëgju diçka ndonjë informacion për familje tona, dikush po vdes, dikush nuk jeton, nuk e di ku i ke antarë të familjes, do me thonë ka qenë trishtuse ajo ku. Dhe sidomos unë kur kom shku në jam bashkangjit pa Këzmavon në turnes, e kisha dhe rastin e babit, edhe për mu ishtë dy fesh dhimbja ma e madhe, dy fesh ma e madhe, ma dje shpesh herë kur kom dalë me këndu ndë njerë se i kemi ripërsërit koncertet, është në bajt një koncert pas kërkesave të mdhaje me njerë mas orës e dytë, është dashtë në bajt koncertit tjetër dhe shpesh herë s'kam qenë gjendje dhe me këndu, mirë po duke ju falenderu natyresht kolegve të mi meqve, më kanë marë për kra, më kanë ledhatu, se kam qenë edhe rejnë moshe dhe ja kom arritë me dalë në skin. Okej, kështu, televizioni e Magic është edhe një material tjetër, ku është përmbledhja, është edhe ekskluzivisht, nuk e keni pas këta, edhe këtu për du me falenderu Besfortin, e gjibizën për ndryshe, përshkak që kur duhet diqka, është shumë i gaqem edhe shumë i shpejt. Are fjën momentet shumë interesantat, një momentet veçanta dhe të bukra. Jo, kjo është pjesa tjetër, t'lutna. Jo, kjo e Leonorës në Tiran, po është pjesa tjetër të Ari Vladi. Të Ari Vladi, betim nësë është e mundshme të folderi Arifit, është pjesa e koncerteve në vakë ku janë bajtë në për disa prej vendeve të ndryshme të Evropës. Oke, jepi zonë. Ku janë këtë nismë! Ashtë blisë Kosove. Kosove. Homazh për Kosovë. Reflamunit të përbashkuar me një dëshirë dhe një shëvim të gjitha të duke u vetuar ka lidi besën për shpëtim. Oj, Kosovë tje flije do kun shpije një bajra u qeke edhe ne mund të flasim edhe të komentojmë përshkak që janë emocionet të asaj kohë që ndërshëta edhe sët këthehen Arif kur ishi këndës, sepse janë ekskluzive, përshojmë edhe Besforti cilat i ka përzgjell në tonë që të mi dërgënë sët, falim derit. Po e shoh, Arif po më duket, kthehet krejt ajo memoria asaj kohe. Mund dhe Leonora e përjetojnë, po e përjetojnë pak më ndryshe. Ne na duket gati a jemi, ne as jemi. Aqë
kanë kaluar jo shumë vite, po u bon, bajagi vite, po që as vetë nuk e kemi qenë të vetë dishëm se qa po bëjmë. Tashi e ndjejmë qa kemi bëjmë. Dhe më thënë, shpirti i artistit i drith zemrat e çdo kombi. Kjo nuk bën vakti vetëm tek ne. Tu ka historia arti që arti dhe konga kanë mobilizu shpirtra dhe kanë derdh gjak për lirinë e kombeve. Kështu që nuk e di, unë e falenderoj shumë Besfordin për këto materiale që na i ka rrit Nora, ëh. Këto do të kenë unë po e them që është muzeale. Është dokumentari që as Leonora apo as ju nuk e di që e dini. Është dokumentari që është duhur realizuar, domethënë ekskluzivisht 2 orë, ndatë në 2 pjesë nga 1 orë, është gjithçka prej asaj kohe që është rritur në arkiv, edhe është tu punoni dokumentar. Kështu ta mund çysh duhet. Kështu do jetë gjëja më e bukur, do jetë gjëja e bukur, po kryesoria është rrutja e këtyre materialeve që atëherë kishim as televizion, një televizion zyrtar që ishte në Shqipëri, kishin ato minutazhet gati të kufizuara bile për DNA-n tënde. Ne kur e kemi bërë për herë të parë UÇK-n, nga 3 muaj nuk na e kanë transmetuar në televizionin shqiptar sepse thoshin jo. Na i bota u thot grupe terroristësh, jo ashtu, jo kështu, kështu që nuk kishim këto mundësinat kohë sotme që të arritë të pasyrohet gjithë do gjë. Kjo pasyrim që ka bua edhe që kam bet, do tjetë një përmemorje shumë e bukure e artit të vërtet shqiptar, të këngës reale shqiptare, për me një ideal, me një motiv të jashtë zakon të mobilizimit të kryesisht të tërive që vinin dhe i bashkan gjithëshin luftës të rientare. Sa jemi bashkë këtu, unë kisha dasht edhe dhej sa përshkojmë prapavi, po ndëgjojmë kanë, po ndëgjojmë Duart Rukitjet, kemi me pas monitor këtu gjatë tërkohës, edhe pamje të koncertit Leonor të Tiranës, ku në faktikisht ka qenë një koncert gigant i jotit në atë kohë, në atë periudhë, po më interesën një mendim po e du për juve, si është një sëtë 13 vjetë Kosova, si është Ari Vladi Kosova sëtë? Shiko, ditë më të bukura se sot, ose këtyne viteve të fundit, Kosova nuk ka pas kur. Se Kosova s'ka qenë gati, ka qenë e s'ka pas emër. Ka qenë e bushtuar. Kështu që me gjithë hallet që kemi, si shqiptarë, me gjithë, ne sot, për mua, është lumturia më e madhe që sot në Kosovë, po festojmë për vjetorin e 13 të shpallis e pavarësis. Kështu që unë gëzoj shumë, po ma mërë menja për që me mua gëzon gjdo Kosovar. Tashi, a kemi pretendime, nuk bëhet Kosova për 10 vjetë, asë për 20, asë po bëhet Shqipëria që s'ka që le pushtuar nga asë kush për e vitit 25. Gati njësoj jemi në problemet tjera, jo përparime ekonomike, jo civilizime, krujonash, por Kosova e lirë, Kosova me fest, me përvjetor të 13 të shpalljes si shtet i pavarë. Kjo është kënaqësia më e madhe, kjo është fest më e madhe. Prandaj, unë i shof pozitivisht, a kemi këshu në i vretje për të bohë, kemi vrejtet për bobo. Nuk do t'i bëjmë, zakonisht, borgjet nuk kërkohet, thot plaku im, borgjet nuk kërkohen për bajram. Anora? Kështu është, e vërtet është. Unë e kam qenë e re në gjatë kohës luftës, po flasë për periudën e para luftës. Soar që dikush gjenë vrejtjen këtë Kosovën tonë të vogël, të vartër, me shumë probleme ekonomike, unë gjithmonë them, kujtoj e nisi keni qenë dhe si e nisot. Kur unë e isha në zënës e shkollet se mesme dhe udhëtoja, pas i kishin mbyllë shkollat në qytetin temi dhe udhëtoja dikur rjetë 10 km në dite vajtje ardje deri të shkolla e mesme. Mandej, sa ere që
Unë ndalonin autobusin, ishin forcat sërbe ato, mandej kur levezni me makinë ose diçka tjetër. Gjithmonë hasëshim në okupatorin sërb. Gjithmonë i kemi pas atë problem, si ta heqim, sot kur e takon policinë e Kosovës në rrugë dhe të ndalojnë, ne mund të bëjt shkelim regullat, por sot dënon policia jote, sot mirë dita, urdhroni, nuk të nxjerr nga makina edhe të përdhunon ose të shkatron psikikisht dhe emocionalisht. Sot jemi ndryshe, pavarësisht problemeve, po si qëta edhe ti, Kosova është shumë e re, vetëm 13 vjetë. Dhe është nështë në atë fazën kritike, në atë fazën e adolescencës tërshme. Dhe natyrisht se ka nevoj për shumë qka, mirë po unë e di dhe jo me bindur që ne të gjithë shqiptarët e Kosovës, po ashtu edhe shqiptarët e Shqipërisë, gjitha viseve, ku do që janë, e dojmë Kosovën shumë. Dhe se cili veç e veç, do të përpiqemi që ta bëjmë Kosovën edhe më të mirë. Unë veç edhe një diçka kisha dash me thonë, se nështë mbeta mangun ma herët kur e falenderova ushtrinë shqirimtare të Kosovës, këtë vit po mduket pak ma e mangët për faktin se udhëheqësit e ushtrinë shqirimtare të Kosovës nuk janë në Kosovë të festojnë edhe ata këtë fest, është shumë e rëndë edhe për ta dhe për familjet e tyre, po uroj që edhe ata sa ma shpejt ta kalojnë të sfidë dhe ta festojnë për vjetorin tjetër të Kosovës në atërës. Është sfida e radhës, është padrejtësia radhës, është kurbani i radhës, ndoshta për t'ja bo qefin balancimin me serbet, mirë po kësë është e drejtë. Dhe me thonë, viktima penalizohet, por që do t'kaloj edhe kjo, do t'shkojnë gjonat në vendin e vetë dhe ato do t'kthejnë krenarës, sepse këta akuzë e kanë totalisht të padrejtë. Dharë zotit se drejtësia delin pa gjithmon dhe besoj dhe uroj që për vjetorin tjetër pavarësis t'i kemi se cilin edhe asë njëre mos gjënohet. Tash ma herët kanë këtë në ato që brez pas brezi përqojnë mesajë dhe i rykujtojnë brezave të ri historinë tonë në për cilin kemi kalu. Uroj që gjenerata të reja që vinë dhe etojnë këtë Kosovën tonë të lirë të mos e harrojnë kontributin e njerëzve cilt me vite e vite kam bo për këtë liri që egzojmë në e sot. Këto momente, unë e di që e kemi edhe koncertin e Leonorës në Tiran. Unë u fascinova edhe me koncertin që e pashë, sepse, ja, po e shohim tash edhe 1999 në Tiran. Qeli piko Po, kjo koncert është të mbajt në natyresh në periudhën e luftës në kohën kur kanë ardhë shumica e shqiptarëve që kanë ardhë prej zonave të ndryshme në Shqipëri, si refugjat, po themi, se refugjat në vendin e vetë. Edhe është të mbajt për shqiptarët e të gjitha viseve cilët kanë ardhë në Kosovë. Natyresh që ka pas edhe publik nga publik shqiptarë, publiku jonë, po kryesisht kanë qenë atat cilët kanë qenë të përndjekur nga zonat e ndryshme të Kosovës. Momente bukura, momente interesante që i shohim këto momente. E di që koha është shpejt shkën. Me bunë përbledhje gjitha. Problem shumë po. Sa ka qenë numri koncertit, ka qenë shumë i madhë. Ka qenë mbi 100 koncerte. Kjo, kur ka fillu kjo labit një gjithë, diçka do të regoj. Unë kur kam shku për e të parë në Frankfurt, që nga grumbulloj Remzije Jupi, që ishte organizatori kësa të eventi, kam fillu koncertet të mpime. Edhe në një moment i them, i dashur Remzi,
na ke pru me një gjë, qëllimi mund tjetë i mirë, po unë po friksohem. Pse e po friksohem? Tha, do të na kapit në njëni me stupsa, me shkopi druni. Shkoni në për shpjet e juja, njerëzit po vriten në Kosovë, ne kemi viktima, ju keni ardhë këtu për të bo koncert. Jo, më tha. Shumë shpejt do të sensibilizohet publiku edhe do të jetë kretë ndryshe. Edhe realiteti ashtu e fërë. Edhe në koncertin e dytë të tretë u mbushën sala, solidariteti ishte i jashtë zakon. Do më thënë që u këthyje koncerti, u këthyje në një logistikë reale të luftës lirimtare. Unë mbaj mend dhe Enora i mban mend që mbas koncertit vishin të rritë. Nga që mbarote koncertit dhe kërkoshin kush do të na mobilizoj ne dhe ku do të drejtojme ne për të shkuar në luftën në UÇK. Atëherë Remziu ishte i pregatitur, i kishte ato fugonat, se kombe, si i thoni këtu, si ma kuptushim, plot me uniforme ushtarake me këpuc, bile drejt e jelekët e kësaj, visheshin aty direkt mas koncerti, sa ushtarin, sa të mobilizuarin e ka për cjell Remzia Jupi për durës në atë kohë. Dhe me thënë, realisht u këthy në një logistik, një logistik reale mbështetëse të luftës qëllimtare të Kosovës. Shumë për i tyne ke edhe të rëndë dëshmoa për i tyne djemve edhe vajzave që kanë ardhë në luftës qëllimtare të Kosovës. Prandaj, kujtojmë kështu gjonash, por unë do të kthejmë edhe tek kujtojmë edhe gjonat bukura dhe falenderime dhe përgëzojmë disa, nuk e di se si e keti skenarin. Jo, unë pa tjetër që duhet, duke mos i haruar asë një herë, sepse falenderimet janë për ata... Sot jemi në fest dhe duhet falenderojmë gjithë kontributit, po dhe për shtypet tona, se artisti i ka këshu, i dalin me një hershme, nuk shkru në gjone për letra. Anora, ne në dalin ashtu si që në dalin për shpita, ashtu si në del konga. Ne nuk pregatitime me letrë, me lapsë që të bëjmë, por i kemi shumë të sinqerta, edhe vërejtjet, edhe falenderimet. Po sonde kemi më shumë, kemi veç falenderime, sepse kemi fest. Edhe ne, unë kam për të mbojë 100 vërejtje. Po, zakonisht, e thash dhe herë. Për Bajram nuk kërkojnë borë. Ashtu. Unë thash që do të kalujmë me një pjesë tjetër. Me një pjesë tjetër... Po, vetë do të në apësh mundëshin që dhe ne të falenderojmë diko që anë kanë ngunë. Pa tjetër që është pjesa e veçantë, është pjesa jote. Apo jo nëra. është pjesa e veçantë e jotja. Sepse ne jetojmë me dashamirësine ati publik. Faktështë. Ne jemi këtu ku jemi, unë e Leonora, edhe kolegët e tjerë. Në sajt dashamirësis që ato e deshen këngën tonë, deshen këngën Shqipe, pëse ne qemë realisht qemë profesus të këngën Shqipe, po të mos ishin ata, ne zdo ishin këtu. Anora? Ashtu është. Fakt është. Kështu, dhe falenderimet, unë e di që edhe gjitha falenderimet këto, përshkak se unë e kom da në dy pjesë emisionin. Oke, vetë të dajë mundësim. Do të kalojmë pjesën tjetër kur jam unë vetë me ty. Jam balë për balë me ty, aftë si kam qenë edhe gjatë ditës sot. Falenderit. Bashkë me ty, edhe gjatë djeshtit sa kam qenë bashkë, po edhe do t'jem pasaj pas të e do t'jem bashkë edhe me Leonora, sepse kemi përjetime tjera. Kemi refime tjera, vjen moshi UÇK-s, vjen avritit pavarësia, në një dimension tjetër, vinë gjana tjera papritme për shikuesit e emisionit Një Kafe Më Labin. Unë, po të tëmë, jam mirë njësë dhe falenderus që të kam, se me juve dyve më kalon i përshtypje një mesaj që e kalon Ema, edhe më tha sa e bukur që përja fillojshë e emisionin me dy njerës që kanë qenë motivus të lirisë Kosovës edhe të përja fillojshë me këta dytë emisionin në natës. Êshtë knatësi edhe për mu që ju kam... Falenderit, se ka pas fort keqë. Nuk në ka bonojnë dertë mos, realisht është. Me këqyrë, kështu realitetin ju kom për zemër dyve. Ju kom për zemër dyve, ju kom. Leonora në mos, po flasë, e din edhe shikuesit. Leonora është o mërzina e këta gjëve. Norm, ti as pak nuk më mërzit, sepse edhe ti do t'jesh pjesë e jona, do t'a shikosh bisedën, do t'a shikosh edhe këta. Është nështë për faktin se vërtet me Arifin kemi pas shumë, une e kam ndjek, mbitë ma për para, po flasë nga televizioni dhe e kam admiru për artistin që fare është kë,
dhe mandej kam pas fatin që t'jem me të në të gjitha ato turne, dhe pas parasysh karakterin e ti së pari si njëri, pas ta i si artist, për mu është gjithmonë kënaqësi kur e ndëgjoj edhe kur e shoh dhe qoftë edhe vetëm nëse flet, pak ndu fare. Më të paqë aty. Vjen këto momente si spot këtu e realizum, sepse kemi prek disa pika e pastaj e tregojmë arsyem pse ishim bashkë me Arifin. Në ato pika është mashi UQK-s që ishim gjatë ditës sodit, pikrish këtë fest për vjetorit pavarësisë Kosovës, vizituam disa vendet më cilat faktikisht kanë një vull edhe shumë të rëndësishëm në vendin ku jemi për e gëzojmë edhe lirin sot. Kështu që ndëgjojmë, kalojmë pjesën tjetër studios, studio numër 2 për e quj, bashkë me Ari Vladin. Pas Arifi do tjetë prapë edhe me Leonorën diçka ma ndryshe këtë natë bashkë me ju e shikus të koha vizionin, shikus të emisionin një ka për blamin. Ndjekim bashkë edhe pas ta jemi vëqë unë Arifi bashkë në një intervistë të shkurtë. Jemi bashk, e shikuam, zbashku kështu e realizume gjatë ditë të sotit bashk me të madhin Ari Vladi.
Ja nisëm e realizu marshin UQK-s ashtu si që ka nisë pëtuajgje edhe e cila është edhe historia e Kosovës. Ishte presidenti ndjerë Ibrahim Rugova, presidenti i vendit, në atë kohë që bëri pamundshmen për ta njohur shumica e shteteve të botës Kosovën. Pastaj ecëm rrugës sheshi duke u takuar bashkë me qytetarë, duke na hapur dorën, duke na përshëndetur, duke e uruar Arifin për gjithat kontributin e vetë ndaj këti vendi, por undalem tek gjitha ajo që faktikisht i thojnë ushtrish lijimtare Kosovës, tek Zahir Pajaziti, statuja e Zahir Pajazitit, shokve ti që janë mbrapa ti, që gjithë shka filloj me ushtrinë qëllimtare të Kosovës, shkum deri tek miku më i ngushtë i shqiptarve, shkum tek pjesa e Bill Clintonit, pasaj tek heroinat, duke mos i haruar gjithë ato nëna të cilat faktikisht kanë humbur edhe nuk i kemi në mesin ton, gjatë luftës, dhe përfunduam tek newborni ku sot jemi Kosovë, jemi shtet i pavarë. Si të duk? Bukur, është histori, është realitet, është përjetësim. Të gjitha këto etapa janë të përjetuara, janë të vërteta, janë reale. Prandaj, shumë mirë bënë që më qove të këto vende edhe unë isha plotësisht i kënaqur dhe i dakordësuar. E bukur është ajo kur ta kanë njerëz rrugës, edhe njerëz cilë faktikisht ta japin dorën, ta shtrëngojnë dorën edhe të thojnë të lumë për gjithë shka që ki bo, për këtë shtetë. Sepse, kanga është kanga, mbetet kanga, edhe ajo kanga ka qenë motivuse, që sot ne faktikisht e gëzojmë lirin. Po, knajsia e artistit është kur e donë sincerisht masa, dhe dashuria ndaj artistve është reale, nuk ka hipokrizi, nuk ka interesa të ngushta, në qofë sa e të donë, dhe të respektonë realitet ashtu si që ndjen nga shpirti jo sepse niset nga gjërat tjera ashtu si që janë fushat tjera. Prandaj, respektin dhe artistit është i 100%. Kjo është knesia më e madhe. Kjo është doktoratura një artisti kërë do populli në rrugë. Kërë respektonë dhe kërë në kanonë. Aqë më tepër, kërë kalën 3 apo 4 dekada dhe këngët ja dëgjonë akoma. E bukur ishtë edhe kur ishën fëmijet, e vegjel edhe prindë të ishën, ja ku është, kjo është Ari Vladi, a kangën që kemi ndëgju, edhe kanga që është marshi UQK-s, apo edhe qoftë, edhe kangët e tjera, ja edhe në svënd tani, po e dëgjojmë me piano e realizume, pikrisht njëra prej kangëve tuja që është edhe kangë, mjaftë të dashën edhe për publikun. Është një kangë që radisht është kolona zanore e luftës qëllimtare të Kosovës. Këtu duhet përshëndetur kompozitori Edmond Gjulali për këtë krimtari brillante, por edhe poezia, fjalet, teksti i mjeshtrit Agim Doqi, që i ka nxjerë, si që mund të nxjerë të një poeti vërtet që i rre zemra për kombin e vetë. Kështu që një falenderim për bashkëpunëtorët, sepse arti ti e din vetë, arti nuk bëhet vetëm, arti është kolektiv, është bashkëpunim. Kështu që asë njëri pa njëri tjetërin nuk mund të kryoj dikush një muzikë shumë të bukur, po që fëse s'ka vokal për t'ja realizuar i mbetet në sërtar, po mund të këndoj, mund t'jetë dikush shumë vokal i bukur, por që fëse s'ka material qëfar të tregoj dhe ajë ka defekte vete. Kështu që mirë njohje të thellë për gjithë kompozitorët, sidomos po flasim për periudhën e mobilizimit të artit shqiptar në ndim të përpjekjes për liri dhe konkretizimit real të artit vërtet qëllimtar, i falenderojnë nga zemrat të gjithë kompozitorët, të gjithë poetët, të gjithë artistët, dhe ashtë më tepër, duhet të dalë dhe i herë të koncerti homazh, që për mu ajo këthy në një institucion moral i artit dhe kulturës shqiptare. Falenderim i jashtë zakont i nismëtarit, që unë të thash, e kisha me skepticism kër e filluam, por që a i kishte besim edhe vërtet doli
si që tha ai, Remzia Jupi. Pse po e përmeni këtë Remzia Jupin unë dy herë? Nuk kam interesat ngushta për Remzia Jupin, po e përmeni sepse ai e rujti veten ashtu veprimtar, real, edhe nuk më përly me politikën, sepse po të më ishte përly me politikën këtu në Kosovë, rrezik se doja kisha harru emrin. Kështu që respekt, respekt. Respekt pa fund për gjithë shka që ka jo. Për kolegët, për Manjola në Albani, për Ilir Shaqiri, për Kastriot Tushën, për Ledina Qelën, për të bukurën Leonora Jakupi, po jo vetë e bukur, po artiste e madhe me vokal, po tash është dhe e bukur, sa ti bëjt, jem lideru me e përmen. Për Qun Lajqin, për Agim Doqin, kështë që ishte një mrekulli që unë gjithë karierën time, edhe si kur vetëm kjo të më mbahet mend, edhe që do mbahet mend gjatë, unë jam i knaqër. Kur jemi të kjo pjesa, i falenderove. Po. A ka pas në ndoj moment si kjo flak që po kallët këtu të këne e stufës, që tu ka kallë shpirti flak edhe nuk i ke të regu asë një herë? Ka gjëra që edhe nuk të regohet. Unë sot zdesha të shë, po të regohem real. Po e te kaloj pak cakun. Nuk po t'i them me emra, por kur unë kam këndu për herë të parë krimin e Gjok Becit, jam Kosova e Shqiptaris, që ka dalë asë një javë nga heroizmi i legendarit Ademi Ashari. Mas një muaj shkoj në Struk. Pjesë e madhe e Kosovës ishë shpërdar nga ato këtë. Takoj dy artistë me shumë emër kosovar. Në Struk, ishte korrik më duket. A di që më tha njëri për tyre? Shke e mërë vla, tha me ato kangë, tha. Në le rahat në Prishtinë, jemi rahat, tha, na i nge ngret katonarët e Drenicës, tha, dhe s'pë në le rahat. Dhe me thonë, zdesha ta prish atmosferën, por që ka dhe kështu realitetin. Atëhere, s'kishte zjarën që më diqte. Nuk e di a... se më nga smove vetë. Kështu që ka dhe edhe kështu qërë. Ore, ma thame, ishte i shqetsuar. Por në le mërë burë, tha rahat, në Prishtinë, tha që jemi rahat, tha ne. Që na i nga e katonarët e Drenicës, tha, në na qite prishpive. Kemi artu kërku, tha tu, me të marë dhoma me qera këti nga Struga. E bëjmë, e përmisojmë atmosferën. Dalim të këto... Nuk po hyjë, s'kisha dash me hyjë që atonë se ka loj njerës... Ka pasaj njerës. Njerës që se janë provu, ata që janë provu e di. Shkojnë në për diaspor. Diaspora shqiptare është ma e përkryra. Ato dhe sot përjetojnë, dhe me thënë, përjetojnë ato të merret e kohës se luftës kur nuk gjeshin prindërit në për Shqipëri, labi. Fakt. Si, kam shumë emra për përmen. Kam për përmen familjen Nimani nga Beci i asaj. Familja Nimani, një familje shkëllqyër që në kohën e Rankovicit e deri në qlinimin e Kosovës të përndjekur e të të merruar nga lufta, për kur të dërzuar. Ali Hajdar Nimani, Niman Hajdar Nimani, Hysen Hajdar Nimani, një familje patriotike që flinin me antrat e qlirimit të Kosovës. Por, duke e quar atë edhe të pasarsit, edhe të djemët e të vajzët e tyre. Kam njoft një djalë në Zvicër, Bardhyl Rama i Smolicës. E përshëndes gëzuar Bardhyl festa e Kosovës. Një djalë me zemër të madhe që të kishte i 100 zemra e falte e Kosovës në luftë. Kom njoftë Zeqir Lekaj në Dukagjinit, një djali i pregaditur ushtarakisht, por që fshihte lotët kur ishte koha që ne këndonim edhe atë shifte lajmet e RTS-s. Por nuk mund t'i harroj këto momente. Kom njoftë një kolegon tim, koleg, ushtari i qlirimtar i Kosovës, Niman Mushkolaj, një këngëtar shumë mirë, më vonë nuk këndoj herojve të Dukagjinit.
një djalë që ka plag nga lufta. Nga lufta. Ka plag nga lufta, por dhe këndonë sot jemi kolegë. Po, këto janë emocione që unë, artisti i përjeton edhe i dua t'i falenderoj. Por dua t'falenderoj, Labi, të gjithë familjet e atyne që i humbën të afër me tyre në këtë luftë. Por që sot festojmë në sajt atyne që luftuan për lirinë e Kosovës. Arif, kur jam bashkë me ty këtu i përmende dhe më la për shtypje ajo respekti jutë, po unë e di sa me dhimbje edhe me nostalgji dhe ki përjetime edhe shumë të veçanta. Po e marrë shembulin konkret që në shtëpin tënde dhe se sahere ndërshta vjen, shkon edhe hynë në atë shtëpi, e sheni qantë që akoma është në shtëpin tënde, ku ajo qantë ka qenë qanta e ti dhe është ka mbetë ti në shtëpi, prej shtëpis tënde thuja, a i bjen pritje në kufi dhe në ndron jetë. Është një realitet që po e them për herë parë, ekskluzivisht tek ju. Unë nuk e dija se kujtë është ajo qantë. Mu më thotë bashkëshorta ime që Arif thotë njëri prej atyne djemve ka harruar qantën këtu. Atëherë, ai që i kishte adresuar këta djem që do niseshin të kalonin në Tropojën për të futur në luft nga ana e Tropojës, ishte Gjemal Dyraku. Një bashkëdhetar joni, një prishtinali, por i dëbum nga Serbia shumë vite përpara në Malmo, a i kishte ardhë me armatim të sjellur nga Suedia, edhe këta djemë t'i kishte adresuar t'ashti që këta do vishin t'a mërshin në armatimin dhe do t'a kalonin në Kosovë. Kanë fletë ato 4 djemë atë natë aty, kanë pas ato qanta. Mirë po, nga ngarkesa e madhet e tjera gjonave që kishtë ngarkuar armatim me gjona, ato në mesa duket njërën prej qantave e la aty. Sot e kam qantën me një palkë pucë ushtarake edhe me një kostum laraman ushtari edhe një kapele, por nuk i kishte, nuk i ka këto akoma këto të emblemat, për që din ti me në fund qantës në i qësh kishin ato emblemat gati për të pa qepura. Kër i them Gjemal Duraku, Gjemal, njëni prej tyne ka harru, tha, njove lajme të mëram, po, aj që i ka harru qantën, tha, u vra, Edmond Hoxha. E ruaj, edhe të daruaj gjithmonë, në vend që i Kosova duhet kishte muzeun e luftës, muzeun e qlirimtarve, por unë, ajo dhoma ime, shpis, do tjetë muze për atë qantë ati qlirimtari, që e harroj ndoshta, ose s'pati mundësi me e marë nga ngarkesat tjera të mdhaja. Pra kjo ishte qanta e Edmond Hoxhës, që a ishte nata e fundit që ka fjetë. Kanë fjetë ato djemat natë, apo s'kanë fjetë. Unë nuk e di, sepse ato kishin halët të mdhaja, por aj u vra në mina, apo në përpjeket, kur kaloi në pjesën për të hyrë në luftë, bashkë me armatimin që kishin siguruar. A ki qajtë ndër një herë? Po. Po. Qaj, kam qajtë edhe kryesisht qaj, kam qef qaj ku nuk më shofi njerëzit. Jeta është e dhimshme, jeta është e dhimshme, por këm pa djemë që në lullën e erinis, më njifnin nga konga. Unë kam gënduar për Kosovën 181-in, o prita zem nga Lice. Edhe më njifshin nga konga, edhe më takonin në Tiranë, ishin pregadit, ose kishin ardhë të dëbum nga Serbia, por që një pjesë këtheshin, dhe të vishin në luft, kam takuar një tre veta, pasaj ato i takova mas dy mujve, ato dy, më tha, po a i tjetër ideali tret, më tha, baci Arif, tha, a i ra në luft. Qatë mas qash. Dhe më thonë, njëri ju nuk është, dhe shika edhe qame kur të ref mësusi e ka herë, më që e fmi. Po kjo është një qame tjetër. Unë e di që nuk ka njëri në botë që nuk falë. A falë? Po. Are Vladi? Po. Po. A i që falë, a i është më trimë sajmë që mundohet hakë merët.
falësh është gjë e madhe. Ndoshta mua nuk më ka rënë në një gjë deri ke gjakmarrja apo gjëna të rënda që ashtu po. Unë kam dëshirë që të fali, por edhe dua të më falin njerëzit kur gaboj, sepse edhe unë jam edhe gaboj, gjithkush gabon. Por kryesisht unë kur gaboj vetë kërkoj falje. Nuk shkon gjatë pa kërku falje. Kërkon. Po. Unë veçdimet tonë po me të falenderu për zemërsesh, për gjithë shka që ke bo edhe që ndam një pjesë të madhe të kohës tënde që dvesh sot ekskluzivisht për të një kafe me Labin, edhe unë nuk është një knasi, edhe një privilegj të veçantë, që është pa mundshme ndoshta me ndajtë shumë, edhe mi kujtu edhe mi përmbledh gjithat bagazh, gjithat histori t'jujen që e keni. Sepse, ma shumë po mduket gjatë rukëtimit sot e dje, kom su, më kitë regu për jetime, lloj-lloj të ndryshme të asaj kohe, sesa që mund t'i shfalosim ndoshta gjithat tek emisioni jo, duhet, një kafe me Labin. Jo, duhet shumë kohë, po këto janë realitete, sot përjetuam gjën më të bukur, sot festuam, sot festa më e bukur e për vjetorit të shpallit se pavarësisë së Kosovës u takon gjdo shqiptari të mirë, ato që se duen shqiptarët, ato letë përcasin si përkut, por edhe njëherë, gëzuar, festa e pavarësisë së Kosovës edhe brezët që do vinë e festoshin mbi 1000 vjetë. Një falem derit shumë. Unë për të falenderaj për zemërsisht, po uroj me pas shënet. E je gjatësi, e di që me tonë për kongën, e di që konga jote, vepra jote, nuk vdes asë njëherë, kur. Kongët e kam thonë dhe me një studi tjetër, konga nuk është e imja. Po asë e vetë të kryusit, një kongë që i merë për masat, edhe e merë në barë kombi, ajo është konga e Kosovës, ajo është konga e Shqiptarëve, ajo është konga e Shqipërisë. Nuk janë të mjetë. Unë e kam kënduar me shpirtë, ma. Këto kongë nuk janë më të mjetë, ato janë të Kosovës edhe të Shqipërisë. Okej. Pashnetën vlah e krejtë mirat e Zotit. Faleminderit edhe jërë gëzuar dhe ju urej shumë sukses, aqë sa ta qoni për para edhe po të porosis, se të kesh kujdes ke brezat e ri që vinë, se ti ke përmëvu shumë artist. Për krahi të talentuarit dhe ata që e duan muzikën kombëtare shqiptare. Po të premtaj. Faleminderit. Po të premtaj. Faleminderit. Këtu kur jam bashkë me ty, unë po du pa tjetër një përshëndetjet në gratë, mi aqu babës tanë, se akoma e ke shëndësh si molla, edhe pse i ka kalut 100-at. Me datën 23 mars, bën 102 vjeqë. Edhe shumë vite tjera. Edhe them dhe i diçka të bukur të babës tim që thotë për Kosovën. Boshim i takuam një Kosovar, një radhë dhe po flitë të ajse Shqipëria dhe Kosova. O, Kosovari im, i mirë, i tha plaku im. Po të mos kishte qenë Kosova, tha, Serbia, tha, do të në kështë ardhë me kalë bardhë, ka dalë, të në kështë lidhë kësati Tiranës. Ishte i do me thanje madhe. Shumë. Oshë qëndresa e Kosovës që shpëtoj pjesa tjetër e Shqipërisë. Po shqyqy që ta shivarrit kjo. Shqyqyr jemi një edhe kemi me qenë gjithmonë një. Të presin ekipi, bashkoj u Leonorës, për pak sepse do të lidhna unë edhe me Guzonin, po të falenderoj për zemërsisht, takove edhe me Leonorën, përshëndetëm me Leonorën, shihemi pas emisionit bashkë, prapë. Pas tjetër. Pra bashkë, unë përdu me falenderu Hotel Prishtinën, ku në fakt për akomodimin, për gjithë shka, për mrekulli kanë qenë bashkë për Ari Vladin, falemderit shumë Hotel Prishtina. E di që këto momente e kom Guzonin, është live prej sheshit Prishtinës. Guzon, për shëndetje, e di se me vones pak të manë të gjënë zërim, po unë do të mundon atë heshti me të lionë ty aty ku je. Po, Lavi, mirë mbrëma. Për herë të parë, për ju thëmë mirë mbrëma, ty edhe shikuzve, përshka këse jemi mësu ditën, jëmë pikrisht në zemrën e Prishtinës, në shesh. Kemi dalë në shesh, sot festojmë 13 vite, ditë lindja e shtetit tonë, kështu që
Ja uroj gjithë shqiptarëve ku do të janë anë mban botës festën e pavarësisë 13 vite po festojmë. E bukur për shkak se po bin do fluskat bores edhe është pak ma nuk është ftoft ojri. Kështu që peshojmë sheshin është me njerëz, po jo plot për shkak se çu shemi mësu ta shohim. Kështu që ta ndalin ai ndonjë qytetar ta pys. Se mundesh ndonjë mjafton veç për atmosferën se përshëndetje jemi live prej emisionit një kafe me lavin një guxoni gazetar një kafe me lavin sot tram veç largo don duke shalut veç një sekond okay po sot festojmë 13 vite shtet ç'u mundini shumë mirë kena festu më ardhi dina dol pak kena pi sa ç'është Rikajti pej Prishtinës pej Prishtinë Qështë ke kalu sëtë të nditën? Super, mirë, i na që pak e na dojë qështu për 13 vjetor, mirë, krejt. Apo të mungojnë të, në fakt, ato festat qështë kemi qenë vitet e kaluar, apo shkak që... Nuk është njëjtë si vitet e kalume, po prapë, mirë. Unë, në fakt, falenderoj veç pse more guximin të ndojësh. Po, i fori, ishë më stani, falenderit shumë, kaleni mirë. Falenderit. Lave, kështu, po ecim në qytetit, në fakt të shohim nëj familjar të pës të ndalen edhe pse dim që kemi pak nështë ta nëj problem përshka kështë qëtëtarë që të mund ndalen dytë më shumë përshëndetja e një lodhë jemi prej emisionit i kafe me lobin live kështu që pavarësin tjetër po thojnë qa me bo, jam për gut e forke Pishon fakt qifte, përshëndetja e një lodhë, jemi prej emisionit i kafe me lavin. 13 vite shtetë, që ndalën. Guzan, e di që është pa mund shme... Përshëndetja e ndërum, a një lodhë, që shpokallon një 13 vite shtetë. Guzan, është pa mund shme moralizu intervistat në shështë të... është fakt e pa mund shme për mi ndalën. Po, përshka se, ndëgjam, në shështë Prishtinës e kemi lodhë, i kemi lodhë qytetarët mu në natë shesht të shku për gjithë shka unë në vishë më interesoj paka shumë a ka atmosferë sepse gjatë ditë sët ka pas tupana e surla e vale në shesht, a ka atmosferë apo jo? Apo vret në atmosferë festive? Jo, në fakt nuk ka atmosferë pak ndoshta para nënve ka qenë një atmosferë në fakt me vetura kështu në shesh jo qysh ka qenë ditën po shijet në fakt po vrejet janë veç kalimtar ndështë atë duke shku në shpe për shkak të edhe orarit jo të kofizun po orarit të kafeve që mbyllën në ora 10 kështu që ndështë atë janë të dalë pi kafeve dhe janë të shku në shpe kështu që nuk ka në fest qysh ka qenë vitet e kaluara gëzëm pi kafiterive prej barave të ndryshëm Prishtinës po, unë po të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejt për drejt falenderit shumë që u mundohë me sjellë diçka prej atje të përsho që nuk ka atmosferë dhe kështu du të me qenë për shkak se du të me festu në shtëpe po jetojmë ko pandemijes dhe mikil dhe muzani po jetojmë ko pandemije du të me festu të shpia falenderit shumë pres këtu në studia shikus mi dashur këto momente një refim dryshe një përjetim dryshe një emocion i pa përshkrum bashkë me Leonora Jakupin shikus mi dashur unë këto momente dhe ta kërkoj ta ndjekim bashkë një video që në fakt është realizuar bashkë me Leonoren ishim për disa vende kyqe që kanë qenë ku sot janë bërë vendet më të vizituara nga mbar shqiptarët në përbot sepse ajo është historia e këti vende avritet pafajsia vjen më ndryshe kësaj heret të emisionin i kafe më labi
për paj patrenica, se trembër nga dhëmija, që të reta nga lica. Brenica lindë dhe shtrima, ju i linit një tjetima, është një kom që do një diri, dhe Kosova është Shqipëri. Qeli ditë të poka, jemi bashk e ndëgjum kështu këngën, e shikum i përmbledhje disa prej vendeve që kemi qenë bashk edhe një ndjenjë e veçantë. Një përjetim që sa herë që shkojmë edhe Eleonor. Eleonor, e di se kanga e ka të vetëm, po edhe mbi gjitha i ki gjitha ato histori, gjitha ato kujtime, gjitha ato përjetime, në fakt, kjo pak është ma e ndishme. Kalun shumë vjetë, ma shumë se 20 vjetë edhe e kom përmend shpesh, po do të prap me e përmend. Besëm që sahër e ndëgjoj këtë kangë, jo vetëm se e kom kënduone, sarën dhe gjoj këtë kongë, gjithmonë e kam emocionin në njëjtë. Gjithmonë në mësillën dhe për kokën time, gjithë vujtja e popullës shqiptarë, vujtja e familjesime, tafërën vetëmi, gjithë historia jo në mësillët për mes kësoj kongë. E nështë ajo veç mu, po edhe shumë atyne cilët vërtet e kanë dje dhe e kanë përjetu atë tragedi të popullit tunë. Leonor, desa, jemi bashkë këtë pjesë këtu edhe ndëgjumë, avritit pafajsia prapë, do të ndalë në atë ka jo video, të realizimin gjithë shkapit, po unë pa tjetër duhet një falenderim Una Korda, Rekord Studio për ndryshe Ljumit, ndërshëta për e vrenë në svënd cila këngësht. Sepse i kemi punu këngët ekstra dhe me thonë për emisionin i Kafe Mlavir, është kënga e babit e jotja. Edhe, në fakt, në piano e regjistrume dhe me thonë gjithë shka është e punu me këtë pjesë për ty. Leonor... Ljabi, a edhin qyshë... Unë zdu me të bo me kajtë, unë kështu zdu me të bo me kajtë. Unë jam faktikisht, unë jam person emocional, e di krejtë. E di. Unë e kaj për...
për më të voglën gjë ndoshta. Ndoshta është keq kjo, po ja që thjesht unë jam shumë e ndjeshme dhe emocionohem shumë lehtë. Po ndoshta ky është edhe shpirti çdo artisti, nuk po flas për secilin veç e veç, por që po nisem për historisë time, e kom tregu historinë e këngës time vritet pa fajësia, po më duhet me thonë edhe një herë. Babi im, rahmet shpirti past, e i qoft i leht dhe u i Kosovës, ai më ka rikthy në skenë. Pas vdekjes e ti, natyresht, unë nuk isha mendu që do të këndoj asë një herë mo. Kanë qenë fjallët e ti, amaneti ti fundit, do me thonë takimi jo një fundit, kur ka qenë në tropoj, kur më ka thonë, Nora, duesh me bo një kangë patriotike. I thashtë, qysh babë, po përsëritëm, shikus më dërur, më falni që po përsëritëm, po duhet me thonë, se nështë ta ka nga ata që nuk e din këtë histori. Nora, duesh me këndu një kangë patriotike. I thashtë, po qysh o babë, Kosova po digjet flakë, njerës po vdesin, qysh me këndu, qysh këndohet. Tha, qyre qika jame, tha, motivi ma i madhë për një ushtar është kanga. Me kangë, tha, njerëzit shkojnë në luftë. Dhe mandej, në kuadrët kësaj, po du me i falenderu shumë Agim Doqin dhe Edmond Zhulalin, cilët vërtet, me atë kangë, e cila faktikisht ka qenë kërkesa ndoshta e fundit e babes tim, po me gjitha të ndoshta edhe, po mos tishin ata që më kanë motivu, ndoshta edhe nuk do t'isha rikthy. Po do t'a kem një kujtim të përjetëshëm, po them, për babin, për gjithë këtë histori me këtë kangë që më kanë bo ata dy. Nore, tek video vrehet që ti e merë një lullë prej vorit babit edhe shkojmë tek vari i Amet Krastiqit. Kështu e ki bo edhe në Shqipëri. 20 vjetë rodha zi e kom bo në Shqipëri. Babi im ka qeni varosën në Shqipëri, në varezat e Sharës, se do me thoni ka pas 2-3 vore në ndërmjet me Amet Krasniqin. Ne kemi shku shumë shpesh. Aqë shpesh sa ne kemi bledhe një shpia, tje po them, pikresht për hatër të babit, me qenë ma afer ati. Në gjitha investimet e mija që a i kom bo mas luftës në për koncerte, kom pas dëshirë me pas një banes në Tiran, me qenë ma afer aty. Mandej vendosëm në bregdet, kështu ishte fati i shkruar, po që qëllimi ishte me qenë sa ma afer babit. Edhe aqë shpesh kemi shku sa edhe tash kur shkojnë do njerë në Tiran për punët e mija, me një herë me kujtoj që babi është hala atje. Dhe sarë që kemi shku, dhe sarë që kemi që lullë dhe kurora, gjithmonë, asë njëherë nuk më ka ndodhë, nëse nuk kom pas mundësi me i ble dy kurora me lullë, një lullë e kom marë dhe e kom që të vorë i batësamet. Sepse vërtet, ka qenë njëri i madhë, njëri cilin e kam qmu shumë, e kam respektu shumë, një njëri cilin gjatë kohës luftës kur ne ishim në Shqipëri dhe ishim fare vetëm, nga ka vizitu shumë shpesh, nga ka motivu shumë shpesh, edhe për mu humbja ti ka qenë pashtu një humbje shumë e madhe vdekja ti. Nor, ritual i joti, tash është shpitu jotë është majqet, përshkak se babin është këtu të gvarezat e dëshmorë, është në Prishtin, afer shokve të vetë të luftës, po edhe për ty një letësi pak ma e madhe, përshkak se kur përshkojshe, e parë në dhe shikuesit, po ullëshe me orë të tëra, por ishate? Po, që aty ullë, me mamin, me vlonë, me motrën, me familjen. Për ne është një lehtësim shumë i madhë, sepse 20 vite nuk ka qenë lehtë me marat rrugë, gati për zdo mujë, nështë adhe ma shpesh. Ta shë kemi ma të letë, kur është kua e mirë, nuk marim kur gjë me vete, ullëm i mbarë. Kur është kua pak ma e keqe, marim diqka ullëm i aty. Flasim, bisedojmë, rrim, e kemi shumë ngatë, për njeve është shumë lehtësim. Edhe unë edhe atër e kom falenderu qeverin e asaj kohë e cilët jëmë bo se bep, po them, që babin një me pas afer. Edhe sot po i falenderoj shumë, sepse vërtet, edhe pse babi ka qenë në Shqipëri, në vendin e vetë, po ashtu, mirë po me gjitha to, na e kemi ma afer. Ma afrë, e di që plenë ma qetë edhe plenë ma mirë, edhe kurt e di mungesën. Si fëmiu i madhi familjes, dhe me thonë, e kom pas një farë përgjithsie, sepse shumë njerëzë më kanë pytë, ti ke mundësi, ti mundësh me marë babi në Kosovë, pëse nuk ke merë, pëse nuk ke merë. Faktikisht,
kështu në formën private, unë kisha mujtë me marrë me njerë babin pas luftës në Kosovë. Mirë, po është dashtë institucionet, qysh më herët me u marrë me edhe me babin, edhe me Ahmetin, edhe me plot luftëtarë të tjerë cilë kanë qenë jashtë kufinit të Kosovës, po që u realizuma në fund ajo dëshira jonë dhe unë jam edhe pse buon falënderuese shumë. Përjetimi veçantë ishte prekazi bashkë me ty, ku shkove një frymë tjetër të ardhë. Për 20 vite radhazi unë jam gjithmonë në prekaz. Gjithmonë për festë pavarësisë dhe gjithmonë për vjetorin e festave të marsis, për rënjen e Adem Jashari. Do me thonë, këto 20 vite asë njëherë nuk kam mungu për që jenë pjesë e manifestimeve që janë tradicionale tashmë. Një vend historik, një vend ku vizitohet nga të gjithë një shqiptarët kudo që janë anëmbanë botës dhe natyrisht që është krenaria e çdo shqiptari. Një pikë kyçe tjetër të ushtrisë lirimtare të Kosovës e vizitum. Atë vend ku në fakt sa armatimi ka hy, dhe me tonë, sa ushtari ka hy për asaj pjese, edhe në fakt sëtë i kujtojmë dhe i falenderojmë edhe ata cilët kanë japur jetën dhe kanë humbur betejën në Koshare. Po, për mua është një emocion i veçantë kur shkojnë në Koshare për faktin se aty kanë qenë shumica shokëve të babit tim. Dhe ndërë dhe lavdije për jetëshme për gjitha të dëshmorë që janë aty, për Agim Ramadanin, Salih Çeku, në gjithë shokë të tjertë. Natyrisht, nuk duhet, se Kosova ka shumë vare, ka shumë dëshmorë, nështë ta ne për aqë pak ditë nuk kemi mujtë me i vizitu të gjitha komplekset, po jemi mundu që me i respektu sa do pak disa memorialet cilat kanë lënë gjurëm edhe shenjë të mëdha të këpopullë i jonë. Êshtë një emocion i veçantë kur shkoj aty, është një ndjenjë pak më ndryshe. Shkum Glogjan i vizitove gjithë varesat për ndalit e Zoti Hilmi, ku edhe shihet në video ku e prejk edhe plakën e ti, përshkak se për të s'ka qenë as pak edhe për të e lejtë. Unë bja fëmiju të është të maj randa për një prind, edhe përveç fëmive që a i ka dhonë për Kosovë, natyresht kontributit ti ka qenë shumë i madhë. Pra ndaj edhe unë bja ti, vërtet mund ka prejkë shumë vdekja ti. Edhe ndoshta kjo ishte, nështë, ishte e zemrës, ishte spontane, ishte e zemrës. E momentit, po jetëm gjitha gjana qëre. Unë kam qenë shumë shpesh në manifestime në Glogjan, edhe më karua personalisht edhe me taku, edhe për mu ka qenë një ndirë të jemë në familjen e ti, dhe unë si Leonor, për dhe ne si popull, duhet vazhdimisht që të mos i harojmë këto vlerat cilat i trashëgojmë. Nor, e pyta edhe pakës ma heret, Arif Vladim, thashë, si kjo flakë që po kallë të tu, a ka pas në një moment që është kallë flakë, Leonora? Shpirti saj? Shumë shpesh. Në kohën e luftës në Shqipëri, kur kam qenë, po ja u tregoj një rast, mami im kam betë shumë e re në moshë, në moshën 22 vjetë që kam betë pa burin, pa bashkëshortin, ne kemi metë pa babin. Për neve ka qenë shumë e randë, dhe besoj ma e randë ka qenë për nanën time, sepse t'i esh e re në moshtë dhe t'i rritësh 3 fmi, Blerta ka qenë në klasën e 4, dhe me thonë fare e vogël, ma e vogël se moreja jonë që është. Ka qenë shumë e randë dhe mami është mundu t'jetë e fort para nesh, t'jetë e fort dhe une shumë rallë e kom patu qoa mami ta, shumë rallë, për hirë tonën. Edhe kujtoj një moment kër shkova edhe posh në dhomë edhe qajt e kështu me denes. Më shefë tas neve, do më thonë, pa e pona. Pa. Nuk kisha rrugë, nuk disha që me i bo, do më thonë, ishte ndjenja, që i thonë mu ka kallë zemra e shpirtja. Do më thonë, kjo është për momenteve ma të rana nështë ta që kujtoj kër e kom po nanën, se ishim në një banis me qëra, në një vend ku shumë pak njerëz njenim, përveç aty këtu në i shoki babit, ose në i familjar, ose dikush që vente prej luftës në Shqipëri, telefona nuk keshim, nuk dinim se i keshim antarët e tjertë familjes. Kjo ka qenë
njëni për momenteve ma të vështira. E shumë e shumë të tjerë, po kjo e mamit më dhemë shumë. Nor, unë e di që ki dashni shumë të madhe. Ki dashni shumë të madhe, ki respekt shumë të madhe. Unë e di që një, personalisht. Edhe shqyrpej zotit që u jem bo saj sa vite bashk edhe që kemi pas një shoqëni të shnosh edhe të mirë fillt. Kur një të keqe, nuk e kom pas për teje. Kur një të keqe se ki pas as ti prej meje, pse ta ngjo shpirtin çfarë e ke edhe ma ngje. Po, sa do që njerëzit mundohen ndoshta do njëherë mës me qëndru afër dikujna, është të dhimshme. Po, bi gjitha, kur prapë përsëri bëhet bashk, është fuqia prapë që të vjen edhe respekti dhe dashnia. Një dashnia jo t'ja folë sonte për ty, të një kafe me lati. Kisha dash regjia këto momente vedjan, fjallë që i thët për Leonora Jakupi. Më parem, na nuk kemi vetëm meq, unë në karrierën time profesionale jom rritë me Leonora Jakupin, dhe pastaj nga bashkëpunimi jom profesional ka kalu në një miqësi shumë të ngushtë mes neve dyve. Jam falëndërues për shkak se ajo ka gjetë mu shumë të ri edhe shumë të vogël, profesionalisht të paformuar, dhe pastaj edhe gabimet në profesion edhe në karrieri kam korrigjuar me Leonorën, edhe perfeksionin në profesionalizim, në profesionalizëm e kam arrit me Leonorën. Normalisht që është më shumë se një dekad miqësi edhe më shumë se një dekad punë bashkarisht. Unë e kom shfrytzu shumë në punën time dhe në jetën time këshillat të cilat i ka marrë nga Leonora, mënyrën e të jetuarit, mënyrën e qasjes në media dhe mbi gjitha karakterin e fuqishëm edhe të fortë të një femne që fare posedon ajo të cilin ndoshta është njëra ndër vetit kryesore të cilin unë e qmaj të lenki. Normalisht që gjdo shoqëri ka luhatjet e saj edhe gjdo bashkëpunim profesional, po mbi gjitha unë jam shumë i lumtur që ne kemi arrit gati edhe pak na bo 20 vjetë pune bashkë, kemi bo shumë gjanat bukra bashkë, kemi shkru historit modës bashkë, që herdo kur do të ceket dhe potencohet në medion kosovare, dhe kemi qenë frymëzim dhe vazhdojmë të jemi frymëzim për shumë bashkëpunime të tilla si binom jashtëzakonisht i suksesshëm me cilin stili në muzikë ka marrë emër. Dhe për që e dua dhe që më shumë, Lenke e den. Drinke, kur se kësha fritë. Nuk e kësha fritë se a është kogja shumë i rezervun për mediat dhe intervistat e ti janë shumë të rolla. Është shumë interesant njoja me drinkin, do me thonë. Ka ndodhë si ka ndodhë njoja, mirë po. E kom një dashni ashtë madhë për atë djallë, sa nuk e dhja kom ditë me atë reguna i herë, se me që shpesh herë dhe keq kuptohen. Bile këto dashni të mdoja, din ka një herë mu thyë ashtu, adin. Kur nuk klypët fajtori, kush është fajtori. Po që unë e kom konsideru gjithmonë si një vla, si një vla, si një shok, si një mik, si një njeri besnik, si një njeri tafërt, si një njeri me cilin mund të tregoj edhe sekretet e mija matë vogla ose matë mdha, ose cila do të qofshin ato. Do më thonë, kemi ndoa shumë qka bashkë, kemi ndoa shumë qka bashkë. Ajo vërtet që është rritme mu, po edhe unë jëmë rritme të. Dhe unë uroj, Valdrin është djallë punëtor, është mbi gjitha djallë i menqër shumë, uroj që për gjitha ambicjet që ka aj, t'i shkon njëta vaj, se që thonë në Shqipëri, sepse e meriton, sinqeresht. Nor, unë
kompas... Ama e ke pa pritë, dhe më thonë se kisha pritë. Unë kompas... Dhe i ke falim dirit shumë. Urime dhe bëbushin e dy që pe fretë. Unë e po bona teze prapë, dhe më thonë, se Valdrini s'ka motër. E jëmë shumë e lumëtur. Unë e di dashnin dhe raportet dhe medicinë dhe gjithë shkapin që ka e di si, Lobi, unë nështë dhe pak e kom gabim kështu njetë, unë kur fali dashni, fali pa kufi. Unë nuk kam limitet e njerëzit që i du. Vërtet i du me krejt qajnje time. I dërë me krejt zama. Unë nuk kam kufizime. Unë mund të mos e pëlqej dikë dhe si flasas njerëzë. Nuk... Si jam natyrë që imponohem të njerëzit që nuk i kom me qësë të shoku se takoj dikë thjesht kështu. Unë ipëm me gjithë qenjen time tek njerëzit që i kam të shpirtit tim. E pa mundshme, ke që dëj shapinonës në bilim spoku një mesaj, po pa diova këtë këtë. Po, e duhet, apo, a ke provua? E kom provu, e kom provu krejtë njërat e mundshme. Nor, e di që ti një pikë dopë të ki i morejem, dhe është Zotit këtë jetë dhe këtë mirat e Zotit, po unë, sinqerisht më i me tonë, jam me fatë shumë që të kam një mikesh për zamër. Edhe unë e lëpë. Dhe bi gjitha, po e thëmë që jeni njeri me shpirt të mamë. Pa marë parasysh njerëzit, në njëherë ngutën, vrapojnë dhe komentojnë, po ato i din ai i cili faktikisht ja ki dit gjithmonë rëndësin edhe vlerën. Kështu që ty, Zoti mos t'hup kur, jo vetëm ndoshta që ki bo edhe vazhdojnë me bo për familjen tënde, po ti e shtyllë kryesore dhe shumë e shumë familjeve tjera që këta kur nuk i dash me përmendas, nuk e përmendas njëherë. Faleminderit, Lobi. Tash na si personazhe publike jemi mësuar me këto komentet në rrjetet sociale. Po fatkeqësisht mami jam e ka hapur në Facebook. Që s'ka pas, do më thonë mami. Fatkeqësisht. Edhe ajo çka po prek na më shumë kur mami hyn edhe kur ka na i shkrim për mua dhe i shen ai koment keq. Edhe lëndohet, edhe e shon një ditë e kesh këthy një mesaj, e shon, dela, ty te Facebook e ka këthy, thash, mami, qa ke bo pëse i ke këthy, nuk mujta, tha se zemra më dhim, ti pse duhet njerës me folja ato që nuk e din, pse nuk e qesin dorën zemrë me mendu për fëmijët e vetë. Është keq kur, do më thonë, për familjarin, se unë për vetit ashtë jo mësu drejt, me thonë, Lobi, unë ma nuk më lëmë për shtipje këto gjana, gjithë kush punon për vetën e vetë, qëtë kushe ka jetën e vetë, nuk më lëmë për shtypje, po, ja që familja në njëre, din me u lëndu. Nor, i pash këtë mirat e Zotit zamër? Ti tha, Moreja, ne kom pikën e dopt. Moreja, unë i kom dy gëzime në 2008, ndo më thënë është pavarësia e Kosovës, ajo dita jonë e madhe, po, me 2008 në kalinë në fund të vitit edhe Moreja jonë, një gëzimi madhë për familjen tonë, ndo më thënë a i vitë është përmbush me dy gëzime shumë të mëdhaja. Unë, se di, është minutaja... Po. A kena ko me fund? Po, kena ko. Ani se mire leo për fund. Jo, po e përmbyllim se me ko, asene po urna, po vish falje, vish tuje. Jo, thjesht mi uru shqiptave pavarësin, sinqerisht. Do doja se me që folja për ato mesajet në Facebook ose në përjetet sociale, s'ka rëndësi. Tash me që i kemi këtë pavarësi edhe që e gëzojmë që 13 vite, do doja që t'i shihja shqiptarët më të bashkuar. Vetëm atëhere, kur shqiptarët jenë në një trup, do t'a gëzojmë atë lirinë cilin e kemi ndru. Nor, kjo është për ty. Faleminderit. Kjo është pej neve, prej Lobi. A, se faqë. Jo, Lobi, dashnia ta ka për shenë Valentin të shpia. Faleminderit, zama shumë. Jo, hec të marë për shenë Valentin kur që. Kjo është shaj respekti prej Lobi, po edhe prej Lulishtës Lobi, që faktikisht ka qenë pjesë e jona edhe e realizimit komplet emisionet. Faleminderit shumë. Veç dime tonë edhe njëre për në fshnet aty. Faleminderit, Lobi, edhe unë ty të përgëzoj për këtë punë intenzive që bënd tash e sa vjetë dhe një punë të falëllshme e që jenë pjesë e qdo familje shqiptare. Në me thonë, deri tani, kafën
e mëngjesit e kemi pi në vikend me ty, tash e tutje do t'a pim në mbrëmje, atë amerikanën si që t'arte. A ma ndryshe koka kja natës? Po, se dollë shumë shperë që për shambull si dhe mësë ne që kemi pas angazhime tona të shtunave, djeleve me u zgju ma vonë, kështu që mbrëmjen që të qyshë jemi krejt kështu pranë gjirit familjar, edhe është ma e letë me të po. Nor, unë për të falenderoj, ne do të takohemi prap, me njerë pas përfundimit emisionit, sepse do t'i presë edhe në fund që janë isa me dy kojshiket e nja, do t'i presë edhe do t'a përmbylli komplet emisionin bashkë me to. A zvinë t'ash kojshiket? Kojshiket vinë, vinë masa ndëjë që nuk pojlo, bashkë kanë gjithë ju aripit, edhe pas a e pime edhe një kafe edhe pas emisionit bashkë. Ishte klasi edhe një herët gjithë shqiparve, ku do që janë urime kë përvjetor e qoftë kë një vit i mbarë për gjithë neve, uroj që edhe të gjitha ato parti politike cilat kanë kandidu, do të kandidojnë, do të qeverisin, të bëjnë më të mirën për vendin tonë dhe ta duan Kosovën ashtu si që kanë dashtë breza ma përpara. Shumë zamër jenë. Faleminderit, Javi, shumë. Nor, faleminderit. Unë për më dona që për të përci... Opa, kujdes, e mësyshë më inorë. Lajtë është kjo, lajtë. Javi, faleminderit, zamër. Faleminderit, zamër. Mësyshë të rkanon mësy, edhe pse kalë të rdveshëm, po prapë se prapë mësyshë. Për më dona, po ecë këtë pjesën tjetër e di që betim falë, se unë zakonisht dalë edhe prej regullave të konceptit edhe gjithë shkapit, po si të qëtjetë krani është besi është shumë i shpejt edhe delë këtë piesë. E janë e dy kujshiket e mija, e kini mikrofonat, po hajdeni për fund kështu, ullëmën e atë se zakonisht kini me qenë pjesë e emisionit javë për javë kështu, sepse unë, qështu do komplet kjo biseda me Musafir? Super, të këshyre kem deri që ta zhvallohet. A, mira? Shumë mirë, perfekt. Shumë mira, okej, mësarëni. Unë po du një falenderim mentorit, mentor më shkollaj, mentor, sepse Arifi e përmendi Liman Mushkollaj, po Nimonin e ka përmend, po edhe Nimonin përshëndetin, po edhe mentorin. Mentor, faleminderit shumë për gjithë shka që ki bo gjatë asaj kohë, ne mën të Arivladit, unë për të falenderoj kështu edhe për të përshëndes. Faleminderit shumë. E di që komente pa fund kimi marë. A e një mirë jo? Shumë mirë. A keni marë një mesajja në komentë jo? Vetë sa postova një foto full komentë. Po, a? E bukur kje pjesë. Qërë dë qëmë, po në një gati, të djelen, e shini Musafirin ku është, ku shumë Musafir së ju të regaj? E, ta shpi të regaj. E shini vetë se ju zakonisht... Dhe shpak me zbulu? Ja, ja, e që ja. A është? Që i ka djallë? Po hajtë më stani se nga krejtë sanë të dina është të sërë. E, mire ki. Pa ditë dhe për tosë këna qore. Jo, heshë kërë kërë. Jo, se ju krejtë pundi këni, amë shajti kërë, amë gjivdej kërë. Vaj. A këtë një komendë të mdo këtë, jo më se kalë të shë. Jo, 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 të mirë a krejtë kënë të mirë, a shumë. Si gjëdhëve, si gjëdhëve. Se do mësë për duke Falemderit shumë, falemderit. Po du një falemderim gjithë shqiptarëve. Shqiptarë, diasporës, cilët faktikisht janë pa numërt, cilët vazhdimisht na komentojnë, na shkrujnë. Dhe e qa zurime dit lindjen, e di që e ki pasë, dhe kështë që përta uroj edhe në përmjet e misionit. Ha? Qaza. E riskom falemderit shumë që është pjesë e misionit. Një kafe me Labin, vazhdojmë rrëktimin bashk, është lulishtja Labi e patë, lula, kemi dhuru gjatë ditë e sotit bashkë me Arivladin në për monumentet e ndryshme që kemi vizitu, në për pikat kyqe që ishim bashkë me Leonorem, gjithmo lulishtja Labi prezent bashkë edhe këtu të këni. Qëre, a mësë dënin një buket me lula që dënin me ju jepi. E do një për gjysë, po jo mërë ju një shpije që të një në vazna. Po, mërë, në koridor e lojnë që të. Koridor? Po, po, po. Për koridor, për ju api lullat të nga? Jo e lullat, se më për koridor. Ani dhe me lojnë bashkë dhe me do disysh. Me do, e, okej, që. Që edhe për edhe juve, për e marrë për këtu. Dhe me mua, dhe me mua. Për e marrë për këtu, që. Unë për i falenderoj dyjave, unë me juve të dyjave, Shife me kismet, s'kena mi u do Labit. Okej, s'ka më do pëtojnë, që okej. Edhe unë juroj një natë më barë, edhe shpresoj që keni kalu shumë mirë, edhe shihemi të djelen.
Shikus mi dashur, unë i falenderoj shumë të madh për gjithë ata cilët janë të pandashëm. Po, ekipin e Koavizionit, faleminderit shumë gjithve. Faleminderit Guxan, faleminderit Albe, si zakonisht, Endrit, faleminderit për videot e për punën e mrekullueshme bashkë me Limit Production. Trem i papamje. Betem, unë këto për e përfundaj. Një më sarë përka, kujshik, a keni milë të shpija. Kujshik, e në sanë, a mund është ti mu këto me mi apësone për shënë Valentin nuk o marë lullë? Besaj që ti ke marë, kështu që... Po, nuk o marë. Këto mi aftojnë. Hajt, hajt. Dhe më tërë, a keni milë më i të shpija? Po, më i kena, hajtë marë. Sa dush? Jo, më rë javën tjetër e bëni për gaqën këto. Sa dush? Po, më rë të bëjone? Shikues mi dashun, falimderit që ishit Urime Shqiptar, ku do që jeni. Lavdi gjitha tyre të cilet japën jetën për këtë vend sët që për e gëzojmë edhe sët që për mundëm i të flasim bashkë. Ushtria Qlirimtare e Kosovës, Liria ka emën, shu që dharë zoti që të vjen një vit majnë barë, për e thëmë edhe publikisht për emisionit, Urime juve që cilët faktikisht i murët votat, dhe është zote që të kryohet institucionet, kryohet qeveria, punohet mirë, punohet mbarë, punohet për këtë vend, për kështë qëtetë shumë a shumë, epse jo më stakzojmë edhe mbi gjitha, dujme me pas kujdes. Kujdes sepse krejt bota